Irani e ka parë me shqetësim dislokimin e bombarduesve amerikan B52 në rajon. Këtë zhvillim zëdhënës i Ministrisë së Jashtme iraniane e përshkroi si destabilizuese dhe pse shtoi se kjo prani e SHBA-s nuk do të pengojë vendosmërinë e Iranit për të mbrojtur veten. Ushtria amerikane njoftoi se së fundmi nisje e bombarduesve B52 në lindjen e mesme si palëmërim ndaj Republikës Islame, që do t'i përgjigjet sulmeve që Izraeli ndërmori kundër objektivave iraniane më datën 26 tetor. Bombarduesit e shtetit hebrej ishin një format marrje ndaj breshërive të raketave dhe dronëve që Irani lëshoi drejt Izraelit më datën 1 tetor. Ndërkohë edhe ky sulm i Teheranit erdhi si shpagim pas vrasjeve së liderëve ushtarak të grupeve që mbështeten nga Irani, si dhe komandanti i Gardës Revolucionare Islamike të Iranit. Të paktën 4 ushtarë u vranë gjatë sulmit të Izraelit kundër Iranit, për të cilën regjimi Ajatollave u shpreh se ka shkaktuar dëm të kufizuar. Bakhai deklaroi se përgjigjja e Iranit do të jetë vendimtare, ndonse shtoi se Irani mbështet të gjitha nismet për përpjekje për arritjen e armëpushimit në Gazë dhe Liban, ku Izraeli është duke luftuar kundër dy grupeve që mbështeten nga Teherani.